Në Japonia ta njën si hibakësha, të mbjetuar nga bombat atomike në Hiroshima dhe Nagasaki në vitin 1925, me styrë është 83 vjeçari Suechi Kido. Hikoki no otoga kikoimashita. Otoga satta ho. Dëgjova zhurmën e një aeroplani. Në momentin që ngrita syt në atë drejtim, një rrezet drite e shoqëruar me një gjimim pushtoi gjithçka. Vale e goditjes më hodhi 20 metra larg dhe humba ndjenjat. Në naime pësoj djegje në fytyrë dhe gjoks. Gjysmë e fytyrës time ishte djegur. Ja këtë shme. Nuk ka u hambu. Rreth 215.000 njerëz vdiqën më njëherë pas shpërthimit të bombave atomike në Hiroshima dhe Nagasaki. Gjatë muajve dhe viteve në vazhdim, 10 mijëra të tjerë vdiqën si rezultat i rrezatimit. Së bashku me disa të mbijetuar të tjerë nga distrikti i tij dhe mijëra delegat nga gjithë bota, Zoti Kido mbërriti në Hiroshima me 6 gusht për të shënuar përvjetorin dhe përhapur mesazhin e paqes. Shimi, shikoj në Sovjet në shtuga. Çdo njëri në botë tani rrezikon të bëhet i mbijetuar. Me pushtimin e Ukrainës nga Putini, ky rrezik është më i pranishëm se kur. Humbja në vitin 1945 bëri që Japonia të vinte kufizime për ushtrinë e saj. Në bazë të kushtetutës së pas luftës, Japonia hoqi dorë nga lufta si një drejtë kombëtare, por ky qëndrim po ndryshon. Thirrjet për çarmatim po përballen me realitetin e një Indo-pajtësori gjithnjë më të tensionuar dhe të militarizuar. Gjatë muajve të fundit, Koreja e Veriut ka lëshuar 10 raketa në detin e Japonisë. Po ashtu, veprimet ushtarake të Kinës rreth Tajvanit dhe detit të Kinës Jugore shihen si një kërcënim drejtpërdrejt për Japoninë. There's a huge gap between Japan and China in terms of Ka një hendek të madh midis Japonisë dhe Kinës për sa i përket aftësive mbrojtëse. Tokio e pranon se duhet të tekalojmë këtë hendek. Publiku i gjerë japonez e mbështet udhëheqjen politike sepse jemi dëshmitar të asaj që ndodhi me Ukrainën. The Japanese people witnessed what happened to Ukraine. Japonia synon që deri në vitin 2027 të dyfishojë shpenzimet e mbrojtjes dhe të fitojë aftësi goditëse kundër bazave të huaja, gjë që ka qenë ndaluar për dekada me radh. Gjithashtu po ndryshon dhe opinioni publikut ndaj armëve bërthamore. The Japanese general public. Publiku i gjerë japonez e pranon se ne duhet të mbështetemi tek umbrella bërthamore amerikane. Korea umbrella. Situata është shumë shqetësuese, thot se Ichi Kido, i mbjetuar nga bomba atomike në Nagasaki. Jam i shqetësuar. Është rëndësishme të kuptohet se mosmarrveshjet midis vendeve të botës nuk janë diçka që mund të zgjidhen me forcë. Japonia po shkon drejt një epoke të re, duke hedhur poshtë qëndrimin e pasluftës dhe ndërtuar një ushtri të fuqishme. Ndërsa shuhen të mbijetuarit e bombave atomike, shpresa e tyre është që mësimet nga Hiroshima dhe Nagasaki të mos harrohen.